Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni orës 15 këtu në Top Channel. Shohim titujt kryesor. PS, PD dhe LSI bën publike sot se është arritur një marrëveshje për reformën zgjedhore dhe palët janë ulur në një tryez. PD u tërhoq nga kushtet e saj për të larguar gjiknurin nga reforma, por edhe PS pranoi disa kërkesa të opozitës jashtë parlamentare. Banorët e një pallati të shembur pasi u dëmtua nga tërmeti 26 nëntorit në Shkozet protestojnë sot për një arsye të pazakont. Ata thonë se nuk u është dhënë bonus qiraje dhe çuditërisht pallati klasifikohet si i banueshëm. Pas të dhënave të Ministrisë së Brendshme nga data 6 deri në datën 12 janar, policia rrugore ka pezulluar 371 leje drejtimi e po ashtu janë arrestuar edhe 54 drejtues mjetësh, por aksidentet nuk kanë munguar. 1.5 milion euro do të vijë në dispozicion nga dy federatat shqiptare dhe kosovare të futbollit për ndeshjet e Kupës Mbarkombëtare në Tereza. 150.000 euro do t'i marrë fituesi i trofeut. SPD dhe LSI bën publike sot se kanë arritur një marrëveshje për reformën zgjedhore dhe palët janë ulur në një tryez. Partia Demokratike u tërhoq nga kushtet e saj për të larguar gjiknurin nga reforma, por edhe Partia Socialiste pranoi disa kërkesa të opozitës jashtë parlamentare. Ishte Basha që lajmëroi se opozita mandatonte Oert Bylykbashin dhe Petrit Vasilin që të uleshin në tryez me mazhorancën. Partitë parlamentare përfaqësohen nga Damian Gjiknuri dhe Rudina Hajdari. Opozita ka kusht që projekt ligji që do diskutohet në këtë komision jashtë kuvendit të miratohet pas një ndryshim në kuvend. Ndjekim Elda Mengën. Po thuaj një vit pasi dogji mandatet dhe praktisi parlamentin, Partia Demokratike dhe aleatët e saj vendosën të ulen në një tryez politike, jo vetëm me socialistët, por edhe me opozitën parlamentare. Oert Bylykbashi dhe Petrit Vasili u mandatuan për arritjen e marrëveshjes për reformën zgjedhore. Krijimin e një mekanizmi gjithëpërfshirës dhe transparent, me pjesëmarrjen e forcave politike dhe mundësinë dhe aksesin e çdo faktori tjetër shoqëror, qytetar dhe grupeve të interesit. Së dyti, miratimin me konsensus jashtë parlamentit dhe Komisionit Reformës Zgjedhore të çdo propozimi për reformën zgjedhore. Së treti, kalimin e çdo aspekti të miratuar me konsensus pas një ndryshim në seancën plenare. Por marrëveshja e parë me mazhorancën nuk i jep fund krizës politike. Zgjedhja e krizës politike do të vijë përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale. Dakordësia mes palëve u arrit fal ndërmjetësimit të ndërkombëtarëve, SBA, BE dhe Britanisë së Madhe, ndërsa për të arritur deri në këtë moment, palët lëshuan nga kushtet e panegociueshme. Mazhoranca i hapi rrugë hartimit të reformës zgjedhore jashtë komisionit parlamentar, ndërsa opozita jashtë parlamentare hoqi dorë nga mosnjoja e opozitës parlamentare dhe largimi Damian Gjiknurit nga bashkëdrejtimi i komisionit të reformës zgjedhore. Unë nuk mund të flas për përgjegjësinë apo pa përgjegjësinë e palës tjetër dhe se këtë caktojnë ata për t'i përfaqësuar. Pasi morën mandatin, Petrit Vasili dhe Oert Bylykbashi ju drejtuan të njëjtës godin, ku në 18 majin e vitit 2017 Lulzim Basha dhe Edi Rama nënshkruan paktin e tyre. Tryeza me 4 personazhe të ndryshme tashmë prodhoi dokumentin e parë i cili parashikon krimin e Këshillit Politik që do të zgjedh brenda janarit një përfaqësi politike të përbërë nga 2 përfaqësues të opozitës jashtëparlamentare, të cilët, bashkë me ekspertët e tyre, do të punojnë me 2 bashkëkryetarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ky dokument sot garanton atë që ne kemi kërkuar prej kohësh, që reforma zgjedhore bëhet me konsensus dhe ky konsensus i arritur të qëndrojë deri në fund. Komisioni vazhdon të funksionojë, por natyrshëm ju e dini që në vendimin e kuvendit ka një klauzul. Opozita ka një vend aty, por për arsye politike opozita nuk e ka shfrytzuar. Gjetëm një modalitet që opozita të jetë pjesë e punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore. E shëndosh një proces tashmë shumë të smur nga njëshmëria. PD-ja dhe LSI-ja pranuan që rruga që vërtet do të jepte zgjidhje kësaj krize politike është pikërisht duke ardhur me ide dhe me plane konkrete. Vullneti i opozitës do vazhdoj brenda parlamentit sa i takon
ndryshimit të sistemit. Dokumenti parashikon që palët të adresojnë rekomandimet e OSBE ODIR dhe të bien dakord edhe për problematika, për të cilat ka dakordsi. Ndryshimi i sistemit zgjedhor nuk parashikohet në dokumentin e parë të dakordsuar, ndërsa përcaktohet si afat përmbyllja e reformës zgjedhore brenda 15 marsit. Banorët e një pallati të shembur pasi dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit në Shkozet protestojnë sot për një arsye të pazakontë. Ata thonë se nuk është dhënë bonus qiraje dhe çuditërisht pallati klasifikohet si i banueshëm. Bonuset e qiras për të dëmtuarit nga tërmeti ka nisur të lëvrohen që në fund të dhjetorit, por banorët e një pallati të shembur në Shkozet të Durrësit nuk kanë mundur të përfitojnë prej tij, ndaj kanë protestuar mesditën e së martës. Një gabim në sistemin online të gjendjes së godinave në Durrës e vlerëson pallati numër 458 në Shkozet si të banueshëm, ndërsa më 8 dhjetor pallati u shem nga IKMT me shpërthim të kontrolluar. Shkuam të kërkonim bonusin, bashkë siç ishëm gjithë, dhe shkuam atje. Çfarë kërkoni? Tha kërkojmë bonusin. Çfarë bonusi? Ta shkoni tha se pallatin e keni të banueshëm. Dhe në sistem akoma nuk e kanë hequr. Kur shkuam dihen ata zonja që do ta heqim direkt. Prapë mas dite kemi vajtur atje dhe konstaton përsëri domethënë i banueshëm. Turdojnë, ta bien këtu Çelsa, se Çelsat ne kemi edhe ndet, se pa kaluar gjendje depresive. Sipas banorëve, kjo është një vrasje e dytë për ta, ndërkohë që kishin raportuar edhe mbi dëmtimin e strukturës së pallatit nga ndërhyrja në katin e parë të tij nga një subjekt privat 2 ditë para rënies së tërmetit të 26 nëntorit. Me Bashkinë e Durrësit kemi qenë në datën 25 shtator që merreshim. Dhe shkojmë vetëm fjalë boshe. Unë jemi dëmtuar ke parasysh katet e para. Neve lart nuk kemi pasur dëmtime. Dhe prandaj shkuam në Bashkinë e Durrësit që të mendojmë se po të pren këmbët bie koka. Banorët kanë mbetur pas tre dhe shumë prej tyre nuk e përballojnë dot pagesën e qiras, ndaj kërkojnë ndërhyrjen e shpejtë për ta zgjidhur situatën, si dhe mundësinë që sa më parë të nisë rindërtimi i pallatit në të njëjtin vend. Ja ku janë dy shpitalet. E pjeta të ri, atje, të bëj qef me pronën time, është gjynaf. Dish shikosh këtu rënoja që i kemi futur gjithë mallin brenda. Kondicioni, dhoma gjumi, dhoma fytyrë. Gjithë njëra ju s'ka përfituar bonus? Absolutisht. Neve i kërkojnë mbi ta bëjnë takimin këtu. Po ju e pasni banueshëm. Po e kemi të Ne presim vetëm të pritet shiriti zamër. Asi gjë tjetër. Të vijë, na presim shiriti. Në Bashkinë e Durrësit thanë për Top Channel se lista me 24 familje të këtij pallati do të kalojë sa më parë për lëvrimin e bonusit të qiras, ndërsa është rregulluar edhe lapsusi në sistem. Do të kemi tani një lidhje direkte me gazetaren ton Anila Hoxha për t'ju referuar një zhvillimi të fundit. Përshëndetje Anila. Përshëndetje, gjykata e Krujës sapo i ka dhënë lirin Indrit Dokles, i moshës 36 vjeç, një i dënuar i përjetshëm. Lajmi konfirmohet zyrtarisht nga organi qendror i akuzës, por dhe nga prokuroria e Krujës, e cila gjatë ditës së sotme ka kundërshtuar fort kërkesën e të dënuarit Indrit Dokle, i cili ka kërkuar lirimin e parakohshëm sipas tij dhe sipas avokatit mbrojtës. Seanca zhvilluar në gjykatën e Krujës dhe siç bëjnë me dije burime zyrtare të prokurorisë së Krujës, Indrit Dokle përmes avokatit të tij ka kërkuar lirimin me argumentin se ka kryer 25 vite burgim e gjithashtu sipas avokatit mbrojtës ai është sjell mirë në sistemin e burgjeve dhe gjithashtu sipas avokatit ai vuan dhe ka probleme shëndetësore. Gjykata e Krujës nuk e ka zbardhur vendimin, ka pak minuta që është shpallur dhe i hiq në këtë mënyrë dënimin kapital Indrit Dokles, një nga të arrestuarit ETA, ashtu quajturës banda e Durrësit, ndërkohë që mbi Indrit Doklen përveç burgimit të përjetshëm rëndonte gjithashtu edhe burgimi prej 16 vite heqje lirie për akuzën e trafikut ndërkombëtar të drogës. Një akuzë e cila ju ngrit gjatë gjykimit ndaj këtij shtetasi, pasi kishte dyshime se nga paraburgimi 313 Indrit Dokle kishte zhvilluar dhe kishte drejtuar trafikun e heroinës me destinacion Italim. Pritet gjithashtu që të ketë një reagim nga prokuroria, pasi ka patur debate dhe kundërshtime të forta në gjykatën e Krujës sa i takon këtij dënimi, ndërkohë që urdhri i ekzekutimit është dërguar drejt institucionit të drejtorisë së burgjeve për të ekzekutuar lirimin e këtij shtetasi, i cili mbahet në burgun e Krujës. Po, deri më tani kaq janë të dhënat, linja për ju. Anila, faleminderit për informacionet që përcolle live nga gjykata e Krujës lidhur me dënimin e Indrit Dokles.
Vjoj më tej, Këshilli Kombëtar i Territorit ka vendosur të mbyllë përfundimisht fushën e mbetjeve urbane në zonën e Porto Romanos në Durrës për të ndërtuar atje një park të madh argëtimi dhe sportiv. Mbyllet fusha e plerave në Durrës. Këshilli Kombëtar i Territorit ka miratuar në mbledhjen e fundit mbylljen e këtij vend depozitimi, ndërkohë që i ka hapur dritën e gjelbërt projektit Ekopark Durrës, i cili do ta kthejë fushën e plerave të kësaj bashkie në një park gjelbërimi, hapësira pushimi, atraksione sportive, njësi shërbimi dhe parking. Gjithsej janë 155.000 metra katror që do të transformohen në zonën e Porto Romanos. Investimi është rreth 14 milion euro, ndërsa punimet duhet të nisin në mars të 2020-s për të përfunduar pas 3 vitesh. Vend depozitimi i plerave në Durrës është ndoshta zona më e ndotur në Shqipëri. Prej dekadash aty janë grumbulluar jashtë çdo kriteri plerat, duke u lënë të degradojnë në qiell të hapur. Sipas projektit, fillimisht do të bëhet kapsulimi dhe më pas rehabilitimi i tokës, ndërkohë që me projekte të tjera është planifikuar nisja e urbanizimit të zonës. Me mbylljen e fushës mjaft të rrezikshme të mbetjeve në Durrës, bashkia e këtij qyteti do t'i depozitoj plerat në landfillin e Tiranës. Në të njëjtën mbledhje, Këshilli Kombëtar i Territorit ka miratuar planin kombëtar sektorial në fushën e menaxhimit të mbetjeve të ngurta. Në Tiranë po zhvillohet sot një konferencë ndërrajonale për turizmin. Shqipëria, Greqia, Italia, Slovenia, Maqedonia e Veriut, Bullgaria, Serbia, Kroacia dhe Malizi janë bërë bashkë në këtë samit, i cili sipas qeverisë synon t'u tregojë shteteve fqinje se Shqipëria është një leksion solidariteti. Turizëm, solidaritet dhe qëndrueshmëri. Me këtë slogan u mbajt këtë të martë të samitin ndërkombëtar i turizmit, me pjesëmarrjen e ministrave, por edhe operatorëve turistik të rajonit. Një samit i një rëndësie të veçantë që kthen syt nga zonat e prekura nga tërmeti për të ringritur e për të qenë në listën e destinacioneve turistike. Do të jetë një benefit i madh për atë industri e cila u godit në 26 shtator, por nuk u lëkund. Edhe besoj kjo është mesazhi më i mirë që edhe nëpërmjet gjithë delegacioneve prezente ne do t'i japim operatorëve turistike dhe atyre qytetarëve të rajonit dhe të botës që duan të zgjedhin Durrësin për të kaluar pushimet e 2020-s. Në samitin që u zhvillua në bashkëpunim me organizatën botërore të turizmit, u theksua se strukturat hoteliere, të cilat hapën dyert për të prekurit nga tërmeti, e përballuan më së miri situatën dhe natyrisht këto kapacitete do të shfrytëzohen edhe për vizitorët. Ndërsa përfaqësuesit e vendeve të rajonit treguan mbështetjen e tyre për të kapërcyer këtë moment të vështirë së bashku. Në raste të katastrofave të tilla, me siguri që të ketë një numër më të vogël të turistëve të cilat i vizitojnë këtë zonë. Por neve na mbetet që së bashku të ndihmojmë qeverinë e Republikës së Shqipërisë që të rindërtojë zonat e prekura. Samiti sotëm është një takim i rëndësishëm, pasi njeh përpjekjen e madhe që ka bërë e gjithë Shqipëria dhe po bën për të kapërcyer një moment shumë të vështirë në Itali, për fat keq, i njohim mirë plagët e thella që shkaktojnë tërmetet. Ngjarjes së fundit ka treguar se turizmi është më i aftë të bëjë ballë ngjarjeve të tilla nga çdo kujtonin njerëzit. Shqipëria është një histori e suksesshme e turizmit. Sot shënohet 30 vjetori i revoltës së parë antikomuniste në Shqipëri. Qindra të rinj shkodran, mëngjesin e 14 janarit të vitit 1990, tentuan të rrëzonin bustin e Stalinit në Shkodër. Mbi 600 persona u arrestuan në këtë revolt ndaj sistemit që u konsiderua si vrasja e frikës. U rikthyen sërish tek vendi ku 30 vite më parë i dha një goditje të fortë regjimit komunist. Me 14 janar të vitit 1990, disa të rinj shkodran organizuan të parën revolt kundër sistemit të asaj kohe, duke vrarë frikën që ekzistonte tek populli. Gjergj Livadhi, një nga organizatorët, tregon se pakënaqësia dhe varfëria kishin arritur kulmin dhe për këtë lëvizje morën edhe mbështetjen e një ambasadori. Sensibilizojmë marë popullin, gjithkusht, ti në lagje, ti atje, ti këtu, gjithkusht të bërë bazat e veta. Ku ka bazat, edhe kështu vazhdoj. Deri me 14, unë me 13 ndark, u arrestova. Mbrëmjen e 13 janarit, disa prej tyre u arrestuan, por plani thurur në fshehtësi u vu në jetë të nesërmen, pavarësisht se busi i Stalinit në qendër të qytetit nuk u rrezua. U hedhën 3 kapsula dinamitit, u gjujt mikroguzi policisë me gjyle, polici kishte sa dush, tanë dveshën me uniformat civile,
të ardhen forcat speciale se unë i kam pas shok, se janë kënd ekipit mundjes, të ardhen forcat speciale Tiranës, edhe ishin gjithë civila. Ishte pa mujtën që të afrohet e kush Stalinit për gëzimin e busit Stalinit, se kishin marrë mirë masat. Pas torturave, të arrestuarit u akuzuan për vepra të rënda penale dhe i priste dënimi me pushkatim, por kush i shpëtoi të rinjt Shkodran? Prestigjiozi, sekretari i OKB-s ku i ka këndet herë për kohën, do t'ja dina për njerë, lëvizjet marë si ishin kundër komunizmit për një moret, por ne ajna pështej. Disa prej tyre sot nuk jetojnë më si pasojë e torturave dhe keqtrajtimit, por protagonistët e tjerë të asaj ngjarje janë shumë të zhgënjur për Shqipërinë e këtyre 30 viteve. Si e kena mendu dhe si erdhi. Kena mendu njëherë me rëzu diktaturën dhe kaq. Pastaj në kalimin e viteve, 92, 3, 5, kena thonë që do të bëhet shumë mirë, që në fakt nuk është bërë. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Numri të prekurve me grip është rritur ndjeshëm dhe në vend qarkullojnë 2 lloje virusesh. Mjekët thonë se gripi këtë vit paraqitet me simptoma të rënda, duke nisur me temperaturë shumë të lartë. Rritet numri i rasteve të prekur nga virusi i gripit në vendin tonë. Sipas raportimeve që vijnë nga Instituti i Shëndetit Publik në javën e parë të janarit, kanë rezultuar 433 raste me grip, mostrat e të cilëve janë konfirmuar në laboratorin e ISHP-s. Specialistët e institutit thonë se tani më janë duke qarkulluar të 2 tipet e virusit të gripit, siç është A dhe B, dhe nën tipet AH1N1 dhe AH3N2, por predominon nën tipi AH3N2. Nuk kanë munguar dhe raste të rënda, të cilat janë shtruar në spital. Fëmijët e vegjël janë dhe më të prekurit nga virusi i gripit, të cilët manifestojnë dhe simptoma më të rënda deri në komplikacione. Në përgjithësi janë me simptoma të gjendjeve virale të rrugëve respiratore, të cilët shoqërohen me temperatura të larta, me bllokim hundësh, me fillon kolla, me sputum, dhe është shumë e rëndësishme që të mbahen në mbikëqyrje për arsye sepse këto kohë kemi vënë re edhe komplikacione që na japin këto gjendjet virale të pranishme. Duhet pasur shumë kujdes, sidomos me moshat e vogla të latantëve, 0-1 vjeç dhe ato pak më të rritura, sepse pjesën më të madhe të komplikacioneve e kemi vënë re rreth kësaj moshe, siç janë bronkiolitet, infeksionet e veshit. Këtë vit ka pasur një ndërgjegjësim të shtuar të popullatës për t'u vaksinuar ndaj gripit, por gjithsesi, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, si përsa i përket numrit të prekurve apo rasteve të rënda ka më pak. Ndonse një vit më parë në këtë periudhë, Shqipëria kishte epidemi të gripit, këtë vit me raportimin e rasteve, mjekët thonë se ende nuk janë as në prag epidemie. Sipas të dhënave të Ministrisë së Brendshme, nga data 6 deri në datën 12 janar, policia rrugore ka pezulluar 371 leje drejtimi, e po ashtu janë arrestuar edhe 54 drejtues mjetesh, por aksidentet nuk kanë munguar. Nga Irani dhe Në një kohë kur viti 2019, u mbyll me 2700 shofer të arrestuar, e po ashtu me një numër më të lartë të vdekurve në aksidente rrugore se sa viti 2018, këtë vit, në vetëm një javë, policia ka pezulluar 371 patenta, e po ashtu ka arrestuar 54 shofer. Por si e lexon eksperti i sigurisë rrugore, Gëzim Hoxha, këtë aksion të policisë? Heqja patenta në mënyrë masive nuk është pozitive, është negative, sepse ajo më do të krijojë një stres tek qytetarët. Ajo nuk është heqja patente për drejtuesin e mjetit, ajo është heqja lejes drejtimit për gjithë pjesëtarët e familjes. Eksperti Hoxha po ashtu shton se ndryshimi i kodit rrugor ishte i gabuar. Mbi 20 kilometra heqet leja drejtimit. Pra ne duhet t'i afrohemi vendet e Komunitetit Evropian. Por marr për shembull Greqinë, Greqia ka kur ke mbi 50 kilometra mbi ato të lejuar, hiqet leja drejtimit. Ndërsa për specialistin e sigurisë rrugore, Fisnik Ziçishti, ky aksion është në rrugën e dur dhe se duhen shtuar energjitë. Duhen shtuar më shumë patrullat dhe duhet toleranca zero për personat të cilët shkelin kodin rrugor. Çdo rrugë duhet të jetë monitoruar me kamera, me teknologji, me radar. Pra, me anë të këtyre teknologjie ne evidentojmë shkelësit e rrugës. Por shoferët nuk janë i vetmi problem kur bëhet fjalë për aksidentet. Ziçishti shpjegon.
Ka pika të errta ku duhet një ndërhyrje shumë e shpejtë nga ana e Ministrisë Përkatëse për të eliminuar këto pika të zeza. Pra, është edhe faji i infrastrukturës në këtë mes. Së fundmi policia rrugore e Tiranës, krahas rrugëve që lidhin kryeqendrën me qytete të tjera, ka filluar monitorimin e rrugëve të brendshme me radarin Trukam. Rast ky që përdoret kur shihet se brenda në qytet ka rrezik të shtuar për aksidente. Në Kosovë vendosja i ka dhënë një ofertë të re LDK-s për të formuar qeverinë. Kjo ofertë do të shqyrtohet, ndërsa në Prishtinë ka mbritur William Walker, i cili kërkon që qeveria të formohet sa më parë. Lidhja Demokratike e Kosovës ka marrë një ofertë të re nga lëvizja vetëvendosje. Këtë e konfirmoi dhe zëdhënësi i LDK-s Besjan Mustafa, i cili u shpreh se propozimi paraqitur një ditë më parë është i ngjashëm me atë të takimit të fundit, por ka disa ndryshime. Sipas Mustafës, ky propozim do të shqyrtohet shumë shpejt. Oferta e vetëvendosjes për lidhjen demokratike të Kosovës në takimin e fundit ishte që LDK-s t'i takojnë 6 ministri, ndërsa vetëvendosjes 4. Sa kaq të dy partitë i ka vizituar ish ambasadori i OSBE-s William Walker, i cili shfrytëzoi për këtë qëllim ndalesën e tij në Kosovë në prag të 21 vjetorit të masakrës së Reçakut. Pas takimit me Kurtin, Walker foli për gazetarët, duke thënë se qeveria e re duhet të formohet sa më shpejt. A country without a government is hardly a country. Një shtet pa qeveri vështirë se mund të quhet shtet. Keni nevojë për një qeveri dhe pritshmëritë e njerëzve këtu e ato të diasporës janë që të ketë një shans për të rinj, për ide të reja. Por për sa kohë nuk e formoni qeverinë, asnjë prej këtyre nuk mund të ndodhë. Walker shtoi se lufta për pozita është sistemi vjetër dhe se kishte menduar që me leadershipin e ri edhe idetë do të jenë ndryshe. Walker shkon në Kosovë çdo 15 janar për të kujtuar masakrën e Reçakut dhe pranë varrezave të martirëve i është ngritur dhe një lapidar. Kanë përfunduar punimet për ndërtimin e bulevardit të madh të Kasharit, të cilit i është vendosur emri Migjeni. 80.000 banorët e zonës së Kasharit kanë gati tani më bulevardin e tyre. Punimet kanë përfunduar dhe Bashkia e Tiranës ka hapur bulevardin më të ri në kryeqytet, i cili mban emrin Migjeni. Nuk besoj ka një mënyrë më të mirë për ta kujtuar Tiranën 100 vjet kryeqytet, sesa hapja e bulevardit Kasharit apo siç ka emërtimi zyrtar, bulevardi Migjeni. Për të gjithë njerëzit që nuk e dinë, ky është një segment, një bulevard që është pingul me unazën e re, me unazën e madhe të Astirit. Velia i është rikthyer edhe një herë pengesave që u hasën për ndërtimin e unazës së madhe. Dhe hajde bëjmë dy krahasime. Si u punua këtu dhe si nuk punuam dot tek pjesa e Astirit. Do të thotë që kur ka bashkëpunim, kur ka dashamirësi, ku nuk e ngatrojmë politikën me asfaltin, ku nuk e ngatrojmë partinë me ndriçimin, mos e ngatroni politikën me fatin e kalamajve. Politikanët shkojnë e vinë, zgjedhje do ketë gjithmonë, po të ngatrosh rrugën ku ti do ecësh për ditë, të ngatrosh vlerën që i vjen pronës tënde nga investimi, të ngatrosh infrastrukturën që ta bën jetën më të lehtë me punë të partisë, është realisht dëmtosh me duart e tua fatin e familjes ta. Bulevardi i Kasharit ka 2 korsi për secilin ka lëvizjeje, korsi biçikletash dhe rrugë për këmbësorët. Velia i premtoi se në Kashar nuk do të ndalen investimet, si kundërvijojnë në Vaqar dhe në Ysberisht. Presidenti Erdogan i ka dhënë një tjetër goditje atij që e quan rrjet gylenistësh në Turqi. Prokuroria lëshoi plot 176 urdhra arresti për ushtarakët. Prokurorët turq urdhëruan arrestimin e 176 ushtarëve për lidhje të dyshuara me rrjetin, për të cilin Ankaraja thotë se qëndron pas përpjekjes për grysht shteti 3 vite e gjysmë më parë. Ndjekësit e dyshuar të klerikut musliman me qëndrim në SBA, Fethullah Gülen, janë shënjestruar në një sulm të vazhdueshëm që nga grushti i dështuar i shtetit në korrik të vitit 2016, në të cilin humbën jetën rreth 250 persona. Por Gülen mohon të jetë përfshirë në ngjarjet e 2016-s. Operacionet kundër rrjetit zhvillohen në vazhdimsi. Operacioni i fundit policor u koordinua nga qyteti i perëndimor i Izmirit dhe kishte në shënjestër persona në 49 provinca, tha agjencia shtetërore e lajmeve Anadolu Agjans. Ajo tha se në mesin e të arrestuarve janë 143 toger, 6 pilot dhe ushtar të tjerë. Pas ngjarjeve të 2016-s, rreth 80.000 vet janë burgosur dhe janë në pritje të gjyqit. Rreth 150.000 shërbyes civil, personel ushtarak dhe të tjerë u shkërkuan ose u pezulluan nga puna. Aleatët e Turqisë dhe grupet e të drejtave të njerëzit kanë kritikuar shkallën e goditjes, ndërsa Ankaraja ka mbrojtur masat si një përgjigje e nevojshme ndaj kërcënimit të sigurisë. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo thotë se liderët në Irak i kanë kërkuar që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mbajnë trupat në vend.
Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo tha se lider të ndryshëm sektar në Irak mbështesin praninë e forcave amerikane në vend, pavarësisht kërkesave publike për largimin e tyre. Gjatë një bashkëbisedimi me studentët e Universitetit Stanford në Kaliforni, Pompeo tha se një spektër i gjerë i udhëheqësve sunit, kurd dhe shit mbështesin përpjekjet amerikane kundër terrorizmit në Irak. Ata nuk e thonë këtë në mënyrë të hapur, por privatisht të gjithë e mirëpresin faktin që Amerika është akoma atje, duke zhvilluar fushatën e saj kundër terrorizmit e duke siguruar një mundësi që irakianët fitojnë sovranitetin dhe pavarësinë që dëshirojnë, tha Pompeo. Parlamenti i Irakut më 5 janar miratoi një rezolutë që kërkonte trupave të huaj të largoheshin nga vendi, pas një sulmi error amerikan që vrau një komandant të lartë ushtarak nga Irani, ndikimi i të cilit në vend rivalizonte atë të Shteteve të Bashkuara. Qeveria e Irakut angazhohet të tërheqë kërkesën e saj për ndihmë nga koalicioni ndërkombëtar, që lufton grupin ekstremist Shteti Islamik për shkak të përfundimit të operacioneve ushtarake në Irak dhe arritjes së fitores, thanë ligjvënësit në rezolutën jo të detyrueshme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht kanë rreth 5000 trupa në Irak. Pompeo ndërkohë përsëriti përpjekjen e presidentit Trump për zvogëlimin e pranisë së Shteteve të Bashkuara në rajon, duke ruajtur interesat amerikane. Unë mendoj se ne mund të arrijmë të dyja këto synime, të zvoglojmë prezencën tonë, të zvoglojmë rrezikun, ndërkohë që arrijmë objektivat amerikane në rajon përfshirë dhe Irakun, tha Pompeo. Ndërsa në Iran vazhdojnë protestat kundër qeverisë, autoritetet atje arrestuan disa persona përgjegjës për rrëzimin e avionit ukrainas. Disa persona janë arrestuar në Iran në lidhje me rrëzimin aksidental të avionit ukrainas të pasagjerëve. Një zëdhënës i qeverisë iraniane tha se hetimi mbi aksidentin vazhdon, por nuk dha më shumë detaje. Presidenti Hasan Rouhani tha se hetimi do të mbikëqyren nga një trup speciale. Avioni i Ukrainian International Airlines PS-752 u rrëzua pak pas nisjes në fluturim nga Teherani të mërkurën e kaluar, duke i marrë jetën 176 personave në bord. Pjesa më e madhe e tyre ishin shtetas iranian dhe kanadez. Për 3 ditët e para pas incidentit, Irani mohoi që forcat e tij të armatosura të kishin qelluar avionin dhe tha se mund kishte patur një defekt teknik. Por ndërsa provat shtoheshin në rojet revolucionare, thanë se operatori një sistemi mbrojtje nga raketat e kishte ngatruar avionin për një raket kruiz amerikane dhe kishte qelluar. Presidenti Rouhani nënvizoi se ngjarja tragjike nuk duhet u faturohej vetëm individëve që tërhoqën këmbëzën. Forcat e armatosura të Iranit pranuan gabimin e tyre dhe ky është një hap pozitiv, shtoi ai. Ne duhet garantojmë tani njerëzit se kjo nuk do të ndodhë më. Mbrojtja ajrore iraniane ka qenë në gatishmëri të lartë që kur vendi lëshoi 10 raketa balistike mbi bazat amerikane në Irak, në shenjë hakmarrjeje ndaj vrasjes së generalit iranian Qasem Soleimani në një sulm me dron në Bagdad. Pranimi i përgjegjësisë ka shkaktuar një val zemrime në Iran dhe protestuesit kanë mbushur rrugët e Teheranit dhe qyteteve të tjera të vendit për të denoncuar pushtetarët përfshirë dhe liderin suprem Ayatollahun Ali Khamenei.